Rusia nuk përjashton mundësinë e vendosjes së raketave bërthamore si një kundërpërgjigje ndaj vendosjes së planifikuar të Shteteve të Bashkuara të armëve konvencionale me rreze të gjatë veprimit në Gjermani. Tonet kërcënuese janë dhënë nga zëvendës ministri i jashtëm Sergei Rapkov. Unë nuk po përjashtoj asnjë opsion. Rusia do të zgjidhte nga një gamë më e gjerë e mundshme opsionesh për të gjetur përgjigjen më efektive ndaj lëvizjes së SBAZ, duke përfshirë edhe koston. Zyrtari rus tha nga Kaliningradi se pjesa perëndimore e Rusisë që është e shkëputur nga pjesa tjetër e tokës së saj ka tërhequr prej kohësh vëmendjen jo të shëndetshme të kundërshtarëve tan. Kaliningradi nuk bën përjashtim përse e përket vendosmërisë son 100% për të bërë gjithçka që është e nevojshme për të larguar ata që mund të kenë plane agresive dhe që përpiqen të na provokojnë të nërmarrim disa hapa që janë të padëshirueshëm për këdo dhe janë të mbushura me komplikime të mëtejshme. Raketat që Rusia dhe Shtetet e Bashkuara po mendojnë të vendosin janë armë me bazë toksore me rreze të mesme veprimi, që u ndaluan sipas një traktati SBA sovjetik të vitit 1987. SBA u largua nga traktati në vitin 2019 duke akuzuar Rusin për shkelje, diçka që Moska e mohoi. Sa kaq, ushtria ukrainase ka bërë të ditur se ka lënë pozicionet në fshatin që është pjesë e rajonit të Donjesk. Ushtria ukrainase pretendon se është larguar për të shpëtuar jetën e ushtarëve. Kjo është raportuar nga zyrtar të cituar në mediat e Kievit. Fshati u shkatërua plotësisht nga sulmet ruse. Po ashtu, Rusia ka hedhur poshtë përpjekjen e Zelenskit për një samit paqeje, ku pjesë e saj të jetë edhe Rusia. Për zëdhënësën e ministrisë së jashtme ruse, Maria Zakharova, një ultimatum i tillë është i papranueshëm për Moskën.